Kështu këtë kena nevojë për bajë dhe për E kom menu seriozisht me shku në bajë. S'di, thësha bëj llaf me plaka, knasna. Seriozisht? Për një me? Më në shkon ato pa pa pikim me fizioterapeut, me masazha, me tona di kim. Mas, mas aksidenti, me përballu traumë. A të ka nimu? E kum lanë, mas dy jave jam rrëzu. Pse sa? Shumë larg prej shtëpisë më ka ra 6 orë. Ku je shku? A, atje në Gjermania? Po në Shvacë, e kam. Aha. Po po shumë larg. E u mërzit që a më kun kështu kur nuk i... Po kun shumë vështirë se normalisht ta nxjerrin krejt traumën edhe që ti me përjetu. Klot që tash po ta nxo Po dhe venin. nësit jashtë, Po edhe nuk mos me majt prapa. përballu. Po masnej e kum bo kështu në terapi. Po. Kushtrim. Deri një. E qa ja, të ka nimu hiq? Ti thuj vitë sa mund me ta nxon venin. Hala jam të shku. Tani nice, Vetë shumë që jam të full. nice. I smell this. Nuk ku për një me Edhe pse të sa në normal që morën koha, e shumë normale. Po da. Oh, Po vlloj ma s'po s'po më ngon një herë s'po më ngon. Qërë sot që është dili madh, që është që kanë shumë bëjnë, Që e ka? nxejnë. Po da. A kur t'jena të mërdhi, çfarë? S'ka nxehmë. E, shumë dilli, his po më të... A po don? Vlloj ma. Jo, Shumë që peace, shumë mirë. bye bye, for tiny Hajde, ma knej. Jo, jo, unë nice, se me pjedhe stave, po im rana, po pregatis diçka me hongër. Po du me zdita marrë, adin po mirë jem çu, ku flet si kinz, Qa kështë qitë mikrofon qëto? Atë body pack-un. Thash sa E kom interesant. hek mikrofonin edhe kom qitë body pack-un se s'kam as i përsyne. Po, Edhe kur s'ke ndrita dhezë, më do ke kitë terë. mirë. Situatat e vështira krijojnë vendime të vështira. Po do keme bo zgjidhje dyqysh. Amo kja që s'pinalin dritat. Momentin që shkon personi i parë të nalin dritat, Po ashtu i lanin adin edhe ditën, më shku. Jo, se herët s'po është, mu që atëre ma mërmenja du të me konë ora 1, 2. Më sa ki flejti sas? Herët shumë. Ju një konë krejt jashtë kërë i ma unë me flejt. Vlloj ma pisin që na që të ka. Sot jam qu kështu tamon. Tamon me gjumë full. Ti e vetë që atë këngë e vëmë së shumë. I thash Arbitit, po mos na thirr mësafir. Me në ardhë në shpat. Që mirë, mos na therr. I thash një të shku me flej, tash mos na thirr mësafir son të marrë në shtrat. E tani i tha Arbitit, po mirë e ko valla. Hajde vlloj ma pis që edhe ditën. Jo, në kom vendos mos me shku, ma kërkojna në Pse? Nëse do me ardhë na i kush Ledian të jam, u kry. Sa për shet qysh e përdër në tash? Musafir, Mos na thirr, thash, kërkon në shtrat. mos na therr musafir. S'më ndërro fjalët. Nëse në që që ka, unë në dy ditë nuk pritë më marrë në domë për Me koordinati që kom thonë dje mos më lë. O, zemra. Zemra jeme. Ardit zemër të kom. Po, luksi, Të dua shumë. Po vendin tonë në nxajnë edhe dikush tjetër. Ua! Vendin tonë në nxajnë edhe dikush tjetër. varet për çka? Jom e vedishme për atë çka Edhe po unë jam them. shumë i vetëdijshëm që na të dy e dim që shpirtnisht e don ditë qenë. Ti ditë qenë, ditë qenë. Din se. Diskutohet. E, E për mu sa sa, ke tash një? Inshallah, bye bye. La la la. Sa? Se për do po ke tash një, për do s'po ke tash një. Po s'mu me pas për krejt dashni. Po ja, kute, për mua ke tash një? Kam respekt. Respekt gjithë kujt veresia s'ku. E du të fatëm dola. Dhe mos harro që respekti është më i domosdoshëm, sepse aty inkuadrohet konsiderata. Të lutem. Jo për ty. Një goditje. Në zemër e mora. A ja nisët mos kënoni lorë që kam. Edhe me këtë zotë Se je, shkëqyshën. jo, jemi terrorizu sa e përket kësaj ane. Non stop parla urlar, la urlar, la urlar trunjo të na da. Kole. Hym brenda, kapi cigaret. Faleminderit E shumë. mbështes, ta mbështes. Në ballën shtatë që. Unë e dy vua me Çka ta mbështes? Unë së. Jem, jem.